Gurishta ndeshja është shumë pritur, atë për cilin shpeshherë keni folur është në prag. Gati për ta kaluar me sukses? Faleminderit të gjithë mezi para presin nation, jo vetëm nga hana ime, si kapiteni i ekipit, që e dëshiroj shumë këtë ndeshje, domethënë këtë trofe, por gjithë shokët mezi para presin jemi motivuar, gjithë duken në formë, tani të presim vetëm ditën e nesërme. Në pas të polemikën distancën me presidentin e Teutës në lidhje me titullën e fituar nga Teuta, ka koha për të marrë hak? Ja, polemika nuk kam as këndës, vëra se si tjerët i kanë keqë ndepetu fjallët, unë s'kam se me kreju polemika me as këndë, unë kam dhanë mendimin tim, unë kam thanë që Vllaznia kam arritur titullin, nuk e kam thanë vetëm mund, por 80% e Shqipnisë, nërsa nesër do të mundur që ato 20% që mendojnë që nuk e kemi arritur, t'i bindim që ne e kena arritur titullin. Nesër për hakmarrje apo thjesht për fytyrë? Jo, s'ka, nuk mendoj se fjala hakmarrje nuk duhet të ekzistojë. Ne do bëjmë ndeshjen tonë, do shohim veten tonë, është një ndeshje jo vetëm prestigji, por derisa është finale do të konsiderojmë si finale dhe finalet luhen për të fituar, jo vetëm për të zhvilluar. Besoj se nesër do të dalim me kryet lart dhe do ta marrim trofeun. Ke kaluar një periudhë dëmtimit. Ishte një dëmtim i vogël, le të themi, 5-6 ditë të rekomanduar nga doktori që të isha pushim, por tani jam, besoj, jam në gjendjen time më të mirë. Jam rikthy me shumë besim dhe me optimizëm për të shërbyer skuadrës dhe për ta ngritur trofeun nesër lart. Sepse pas atij sezoni të suksesshëm, besoj se duhet të vazhdoj me sukses, sepse më vështirë është me majt suksesin se sa më arrit. Pra do të thotë që nesër ne duhet ta fitojmë Superkupën. Çfarë ka ndryshuar tek skuadra në krahasim me sezonin e kaluar? Ka ndryshuar. Boshti i ekipit është rritur, por janë larguar lojtarë, janë afruar lojtarë të tjerë. Normalisht lojtarë të afruar dojnë pak kohën që të ambientohen 100% me lojtarë të tjerë, por me sa duket lojtarë të afruar pa marrin veten ditë a ditës, po ambientohen me skuadrën. Besoj se shumë shpejt do të jenë 100% të ambientuar me skuadrën. I duhet edhe pak kohë. Është një vllaznim me forcë zonë kaluar? Besoj se është një vllaznim shumë e fortë. Është më e fortë apo jo do ta shohim vazhdim. Prit këtë tifoz koncentrueshëm nesër në Elbasan. Do të jesh pjesë për Vllaznin? Shpresoj të jenë shumë tifozat që ta mbështesin Vllaznin, edhe pse ndoshta është pak larg Elbasani, por gjithsesi ne kemi nevojë për tifozat, edhe në atë numër që mund të jenë numër të pakt apo numër nuk e di. Ne kemi nevojë për to, sepse futbolli për tifozat luhet. Shpresoj të na mbështesin dhe ne në fund dalim gjithë gëzuar. Faleminderit. Faleminderit.